Ne t'ju prezantojmë një projekt në Turtle, pra duke i referuar pjesës së code.org. Le të shkoj në pjesën Create dhe të zgjedh AppLab. Në momentin e punimit mundem të punoj në dy lloj formash, mund të punoj ose me bloqe ose me tekst. Po preferoj të punoj me bloqe, pra po lë në pjesën e bloqeve. Nëse do më duhet të ndërtoj një figurë, për shembull do më duhet të ndërtoj një box, një kuti, atëherë po marr pjesën e move forward dhe zëm sikur po eca 100. Më pas momentin e ecjes do më duhet që të bëj një turn left ose right, dhe po marr të kthehem djathtas. Dhe po marr këndën edhe gratë. Pra shikoni, shigjetën çfarë lloj pozicioni mori. Tani le të punoj me dy lloj move forward, një moment eci me 100 dhe një moment eci me 50. Dhe thjesht të krijoj pjesën e kutisë. Le ta bëj deri në fund këtë gjë. Pra pjesën e turn right do kem 90, kurse move forward ta kem njërë do jetë 100 dhe një moment tjetër do jetë 50. Ok, pra krijoj një kuti. Por nëse do duhet të krijoja një funksion, le të shkoj në kategorinë function dhe të marr një function me një emër, që për momentin ai nuk e ka. Po i vendos një emër këtij funksioni dhe po i vendos emrin make box. Të gjitha elementet do t'i vendos atje, por po ta shikoni, po ta marr tek, ajo nuk mundet, por nëse do duhet ta selektoja të gjitha, mund ta selektoj dhe me anë të drag mund t'i vendos brenda funksionit. Shikoni që ajo nuk shfaqet asgjë. Do thotë që ne kemi krijuar funksionin, por nuk e kemi thirrur ende. Atëherë le të marrim funksionin dhe le ta thrasim atë. Le të thrasim funksionin me emrin make box. Shikoni që shfaqet një output. Momentin e thirrjes së funksionit, ne atë mund ta thrasim disa herë. Kur them disa herë, mundem të krijoj disa lupe, pra disa cikle, dhe mund ta thras një herë, dy herë, tre herë, për sa herë të duam ne. Le të shkoj në pjesën control, pra në pjesën e menus së kontrollit, dhe të marr një nga ciklet. Po marr ciklin for. Brenda ciklit for do duhet që ne të vendosim diçka. Pra ky cikël thjesht do punoj 4 herë. Atëherë le të marr funksionin, shikoni që bëra një farë gabimi, po bëj një ctrlz, një undo, dhe mundet të marr vetëm pjesën e make. Pra këtë funksion jam duke thirrur 4 herë dhe ai krijoi 4 kuti. Por nëse doja që momentin e krijimit të kutisë të bëja një rrotullim prej një grade të caktuar, për shembull i them turn right dhe më rrotullohu thjesht me 3 gradë. Atëherë secili prej bokseve do ketë një anim prej 3 gradësh. Ndërkohë mundem të ndryshoj edhe numrin e lupeve, pra sa herë ai mundet të, pra sa bokse mund të krijoj, pra sa kuti. Zëm sikur do doja të ndryshoj ato. Shikoni që ajo më krijon 100 bokse. Por nëse do doja të ndryshoja ngjyrën e vijës, pra e line-it, mundem të marr, pra të marr një pen color ose më saktë një pen color prototipit RGB, red, green, blue, dhe nëse të shikoni, ato numra janë përkatësisht një ngjyrë. Pra një ngjyrë, pra 120, 180, 200 është një ngjyrë, por nëse do doja që ngjyrat të merren në mënyrë rastësore, në kategorinë math, do duhet të marr një random math dhe ai numri të jetë midis 0-s dhe 255-s. Atëherë, po e marr me drag, kur merret shfaqet pjesa e verdhë, thjesht lëshoje brenda numrit. Pra shikoni kur merr pjesën e verdhë. Le ta ndryshojmë intervalin. Ngjyrat që do jenë, e kuqja do jetë midis intervalit 0 dhe 255.
gjithse janë 256 karaktere. Le ta bëjmë këtë për të gjitha rastet. Pra 0 dhe 255. Shikoni, pra në mënyrë rastësore, çdo box ka një ngjyrë të caktuar. Por nëse do doja që të përfshija ndonjë variabël ose të ndryshoj numrin e saj, le të shikojmë pak. Pra çfarë mund të bëjmë një editim tjetër? Për shembull, të ndryshoj të pjesa move forward, atë pjesën e 100 të spostimit largese, mund të deklaroj një variabël me emrin height dhe po e ndryshoj atë, pra pjesën e 100-s. Le ta fshi numrin. Pra mund ta fshini me backspace ose me delete dhe po shkruaj fjalën. Meqense ky variabël, po ta shikoni, ka një shenjë të kuqe, do thotë që ai do duhet të krijohet, pra të pjesa variabël, në pjesën e sipër po bëj një var dhe po deklaroj një variabël publik. Po vendos emrin e variablit, që kam height-in, dhe këtij variabli po jap një vlerë fillestare, për shembull gjatësinë e vlerës fillestare të tij po e lë 1, pra vendosën 1. Do të thotë që në momentin që ai do futet në cikël, do duhet që gjatësinë do duhet ta ndryshoj. Atëherë brenda ciklit, pra brenda forit, po ndryshoj gjatësinë e saj. Pra gjatësia, le të ndryshoj gjatësia plus 1. Pra po vendos plus 1. Le ta shikoni. Okej, çfarë ndodh tani nëse ti rrit numrin e lupit? Nëse ti vendos për shembull një numër me shumë zero, do thotë që gjatësia e saj shkon shumë e madhe. Okej. Por ndërkohë ne mundem të ndryshojmë edhe apin. Për shembull, në momentin kur themi height dhe barabartë me height plus 1, mos e bëjmë të tillë, pra po e fshi një 0 të paktën. Pra po lë vetëm një nish me 4 0 dhe pjesën e apit nuk i them plus 1, po i them plus 0.1. Pra ajo në momentin ajo do jetë 1, pastaj do jetë 1.1, 1.2 deri ku? Deri tek sa të rritet. Pra le ta shikojmë pjesën e ranit. Pra kjo do ketë të tillë outputi. Për këtë rast do doja që ju ta bëni, pra si ushtrim, dhe do dua që ta arrini ta shpjegoni, pra të gjitha këto hapat. Pra se si funksionon.